Se unë u deja piva 4 litra verë. Edhe bërtisja atje jam Skënderbeu, jam Tarzani. E pastaj Merë 4 vjet polica. ai. Më ranë, shko hunda, shko copa, shko. Hajde mos harroj ka, se banda e aty. Për zotin e madh. Ja traf, shteti traf. Jam smurda, kam dhemi, dhem koka, më ka gjyt kokë, kem, po ri kështu gjithë trupi. E në vare kaj, nesër më ka thonë ai, mos e shaj më më tha i orsi. E o ti, më i A bëjmë lojë me dënim, po unë me ti do bësh pompa, po unë do bëj pompa. Dhe, po tani, unë do t'i bëj sa pompa do. A di me bë pompa fyti? 30, 20 i bëj se jam pa gjumë 3 ditë Di vlla. me po. Ti me bëj vlla, i kam bërë 50 pompa, 80 pompa. E, e di që kuptohet e ty, një i zgjuti. Të kam kuptu mirë unë ty. A do bëj me pompa, këtë kërë shumë të bëj 20 pompa. Hajde, 20 pompa. Po jo këtë loj lojnë tjetër. Je, lej se do shaj, më ka thonë orsi mos e shaj. A, bravo, mos ajo por tani nemi Ai pozitiv, shumë jam kanë rraf, ai shumë kanë rraf sa s'rri dot në gamë, e? për zotin dhem trupi vlla, po ja shko kema. Ma kam bërë kemën ja. Për zotin po nuk rri dot vlla. Më mbajtën brenda të natën, më shtyte kështu i polici. Çohesha më hitha ditë stoli kështu vlla. E Si si çuditshme. re ti e kap, si si re. Po të fusin brenda s'del me vlla. Të fusin, ë? Po je Brazil këto vlla, këta janë të korruptuara vlla. Duan lek. Mirë ka rëp të motra, të fikin rëp. Këta do bëjnë të fusin burg, ata bën një vit burg këtu të televisash. Do dhe i thes me lek, me këta të tregosh. Qoni haber ati me disen kur do e pyllë dhe hajde tek e tek. Po s'kam shi racën. E, po, Jemi seni me ka me jetë? grushta. Vetëm dha në hotel dha jam, s'jam mirë se kam një Grusha lojë të pas madhe. grusha, ku do e të vije, po s'ja kam shi rëp në pjellë. E, Se ne je kap a shërëp qime, ke kujdes se ja shi pa besë. nuk e di vlla unë. Oroj, pa lena marrë burro çuna vari kaj në burr. Lena si gjina vari kaj, lena si më ka thonë e orë se mos e shaj. Po pse thon shaja vlla, ka Sa trup më të mirë, unë apo Nojsi? Ver një këngë për mua vlla. Ka këngë don? Ta rëp, do të shifsha familjen. Unë ta shkërdhefsha racën, ti shifsha këtë fëmijët e vegjël. Ta qi gocën e motrës, ta qi edhe gocën e vllajt. Ti hypi motrës, a kupton? Motra jote shtatzon, a kupton? Ta vras, t'ja vras në besën kështu. Shup me shkeljen. Ja qi rëp i bi kështu. Hop në bark. Ja shem barkun, ja qi rëp, ta qifsha familjen. Po pse ike mo të qifsha motrën, o të qifsha rëp. Pse ike o të vdek familja. O Meto, hajde pastaj kam qi familje, hajde, hajde në Bruksel. Hajde pastaj kam qi, atje s'ma më bytha mu në Zvicër. Hajde pas i kam qi rëp, ty dhe lungos, e gjitha që jeni ju qi motrat në pjellë, ju shkërdhej rëp. Me sheik Durrësi, me Gresa, me rëp qima, i si ju qi rëp. Pse më bone bllok, o Meto, o pjellë motrë, pse më bone bllok, o qifsha rëp. O të vdeksh çuni yt se ka dalë në jetë. Ta vras babrat biznesmenin, o ka, ti bëj llap në byll, ta eksitoj nga byll, o ka, ja marr gjithë pasurinë, të lej pa bukë edhe ty, qi rëp. Ti shes gjithë makinat. Ja, qifsha rëp, pjell motre. Hajde, hajde nga Brukseli, hajde se të vje dhe stresi ka funi mujt. Hajde takone ja ti qi rëp. A dhe më dalë tek e tek, o pjell motre, o qifsha rëp. Hajde po s'kam shi rëp, po s'kam shi mor. Hajde, hajde se kam fillu stërvinë, këtë shi mor. Motre shkërdhin. Hajde. Ti një është vdek familja. Ka fut blok më rëpqimi. Hajde o pjellë rëp si të ardhë. Hajde në deshë, se do të qi familjen. Hajde pra deshë, o pjellë motre, mes Brukselit. Hajde pas ta kam qi familjen, o met. Po nuk kam bë kulloj se makaron është, rëpqima të bark, si shofer kamioni. Rëpqime. U sa e mërzitë, rëp. Osh mu dërkor, medet rraf tek e tek në grusht. Hajde ma, qisha, rëp. Hajde o pjellë matre. Hajde o rëpqime, o me ti bëj llap babës mbyllën në vdek familje, o kar. Ja me gjithë pasurinë ka miliona herë. Ja lepi bythën o kaj, se bëzojnë bira bythës babës tot. I bëj llap në bythë, ja eksitojnë ndjenjat, e orë pshim. E bëj me kullua, kupton, lëng eksidimi për bythë. O kat, a shes këtë pasurinë orë pjell motre, t'ja maj lek babës tënd. Rapshim, pse më bane bllok me pjell motre? Rapshim, qifsha motrën. Rëpte mo, mos i kishe qu lek, s'kisha bo bllok. Shu, mos i kishe, mos i kishe bo bllok, nuk kisha shajt, u gatrova. E ja, ti mos më thuj rrewar, ti për që kemi, se kanë se të ta shimo. Rapshim, u ta shifsha motrën, më duhen prap lek, u të shifsha motrën, a ke byth? A ke byth o pjell rëpsh, rrewar, kuj thu rrewar të më pjell motre? Qa halli kam unë, qa halli gjeti? O Tomi, ti e hangër bllok ti, hera funit ato ta qi motrën. Edhe një herë, këtë radhë e ki mute, do ta qi mbesën, do t'i, o kar, kry marrëdhënie me mbesën tënde, a kupton, hyn gjynak e zotit, qi rëp, o kar, ngjet historia, a kupton fare i qi një fëmijë të vogël. Ik se ta qiet mbesën e vogël, ta qi familjen. Ik se jam i mërzit me jetën teme se ti qi, ta fos edhe ja qit kurv, që ke që jeton në Kosovë.